Kenyers, sa të jenë rikthy me videon e rodhës, me lojën GTA 5. Ashtu pse jena kthyesh, ju shpovoni me po, ma në fund ka ro bora, edhe sa që bjen bor, kena qef me po video me këtë lojë, me shiju lojën. Këtu me mu është edhe Jon Gosti që ka e shia nejen maksimum. E kena Ilberin që u kon të lu dhe që tash PUBG, po ka orë të bashkë me Helmet Treshin. Edhe e kena Gentin. Apo do me të rogë në Helmet Tresh me provua? Për shëndetje! O, jo me të pa burë, me qka merë burë në tas tjerë? Me gë! Me gë! Gentin! Hajde të testojna, Ilber, rish ato një vend, mës rivet. Të testojna Helmet Treshin, fret? Hajde të ratë për një herë. E shrej toga. Goti e mëtëm. O, pse bre. Ej, erdzum. Do me dhonë sërë që del bora, bot loja te për interesant. Po, këso jere kanë shtu dhe kjerë treja. Apo jo të regojnë atjem, një ngëst? Hajde. Këtu ka zëna për kjerën të një ngëst. Um ka qitë larë. Një ngëst, a kjerëra i rishky, që a janë këtu thera këtu nalt. A një ngëst? I përsheni, do me do një gashtu gëtoja me një diosit fundit i gashtu do kjerë shumë interesantë o do gjona që s'njën konë me heret i ka po do kjerë që janë për me i përdur kunder kjerë atjera i kashtu do farë cigara treja që që shkjo kjerë janë gostit, kjo është tink a jam e këm po një tink unë nuk e këm po ashtu se këm regullu shumë më dok që me dëmtu kjerë atjera apo këm regullu më dok tink e furs si kjerë i mirë edhe kjerë tjetër është i gentit që përsheni tash që edhe kjo e ko këto për para mënët me bo Si me prej njerës. Si kip me prej njerës dhe me thonë. A me provu pa? Djem, kum nishe ju ka kop kriza. Kum nishe ju ka kop kriza s'po keni pare. A është fakt? Jo, la. Merni pare. Që e merni pare? Merni pare. Merni pare, djem, merni. Mledi. A përdo a? Jo, ti. Qështë, rollu mledi. A përdo a ti e zonë kam, a përshë që po gjuj pare. Gjuj. Merni pare. E kanë shtu do me dhënë të sene 3. Apo dollim pak qytet? Apo dollim pak qytet me njerë? Shkojnë dollim pak qytet. Edhe masë anej kena me luftu edhe me burë. Duhet me luftu me burë. Se cili veç mas kena me luftu burë. Ethni ka dolli. Ka dolli. Pret nalë. Ku përshkani? Na vlogër. Ylber, apo të da me të kazu ku përshkojna? Jën gosta e ka zojna. Bye. E ka përseva. Do me dhënë e kanë shtu që të opcionin që mund është me këty me ka. Vesh pak, o djem, qit. O, Ilver. O, djem, që praj. Këva dani, djem. Deli se dollëm jashtë. Hade. Pret vesh pak, se s'po mu këta jetë kja. Përveç që e kanë shtu ato gend, apo hyp të kërë janë për mas. A gend? Te ten ka janë, apo vjen me hyp për mas. O, bloku, djem. Mund është me hyp mropa. Me... Okej, hyp që atë. Moj e ndrydhën. Qa është? Qa e hypi genti? Nëse ki... A përta me ta po ma nëzët? Hajde, nëzëja. Qa? O, prit një ogjima të njerë. A ka t'vje ma nëzët? A se po veni të rëna? Okej, tash përshkojnë apak në përqtet, mëni me po borën. Hajde t'jem, ec një para me mu. Qaj? Mëni me shiu borën, edhe genti në rukë për moja, kështu që... Po e cëm pak, përshkojnë, kini me po... Pak shtetin me borë. I rrotullojmë cëllë ndojnë. Po me po që e më granet. Ju i keni edhe matë fuqeshëm kërët, apo vje jëngost? Po që e jera. Hajtë e shumë jëngostin, që edhe kë kërë i Ulberit u konë edhe ma herët. E kena përdojnë, në fakt kë kamioni. Ka dalj, ka dalj. O, më falj, oj. Zdeshte, ha? Që shumë ka më kërët. Ecë jëngost, ecë përpora të shumë që apju bë kërë ma ato përpora që ki. Shpet, futja dhe nitra, ki. Krejt qytetin mundet me prish me që ato për të fora. Paja këtu, paja. A përvojna qatë me to dhe në granit më herët? Cëllën? Me që këto nalë? Hajde, a jeni për me bo një eksperiment. Vish nga vynë një ven i lirë, dikon pak parking ku ko. Unë në qatë herë në por, shumë këm flutëru. Oke, hajde pra dhe shtashe përvojnë. O, ka dalë Ilber. Që qaj bajka? Ilber, le me mëjë. Hajde tja mejë. Ulber. Edhe qëm për një herë nalë. O, Ulber, ja thejve krysh. Ulber, ma thejve qohë. Nga Ulber se bëtë nota, Ulber. O, bo, që e këm lënë. Hajde, e gotit. Qoj e poshtë të dërë shumë shpet nalë. A, jo është direkt me të shumë. O, ga me më gjuva, valla. Hajde. E, që e qohë valdo nalë. 3, 2, 1. Ku e këmë rogë, që kërë mja putë grështë. Okej, tash.
A jena gati për me anis luftën me busa? Po. A mo që që t'ja tregoj regullat? O, kadaj. Jena krejt vesh mas, se cilin t'amadon më një me vrasë, se cilin i pari që i bën 3 vrasja e fitan lojen krejt. Hajde, shpërndojnë, shpërndojnë. Okej. Youngast, hajde vesh pak shtu. Youngast. Meri shtu. Meri shtu, meri shti një gjatë. Unë e ti lujna bashk. Jam ju s'kini një kur gjë, a? Ja, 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 ja. Okej, ja granis, lutu. U merë borë, ej. Jan gas, mo me thik, mo me thik. Hajde këtu, hajde. O, erdo, ka këndi. O, vesh një arru. O, erdova. Jan gas. E bona një vrosje. O, ju valoj se bona. Qo, bo më pëse borë. O, valit. Jo me të pa borë. Najnë ishba, najnë. O, ullë, gjenti. O, kanë që dyherë për ullë është me. O, vesh pa dhurë. E kryva. Kuj me helmet trash ullë beri. O, faj. Ka pe më konë, s'kom desh. Tash, vesh. Rini ju dy jashtë. Vesh o në ullë beri finalin. Hajde. Për ndryshojnë apak regullat. Se gjitha kena zakan mi ndryshu. O, e, granit. Ullë. Ka dalë më qa për gjunë? O, ka pe bërë! Oh! Headshot! O, më të... Mas qëmë për të ka hi! Vazhdani, kush i patrë i vitore? Hajde, tash t'i nun! Hajde hunës! Hun? Sa t'ka zonë ty? Genti me tri ka, zonë ti! Hajde, bo marë në burë! O, më rrëku! Kësherë janë gosë dhe qëtash me naj... Eee, që është të më rrëdu! Granet, të këna po dë! Uos pjo sha, a vëdjo jeni të mrokat që kom po heq, se kom dalu që po mrakni. Okej, so, unë i kam një vrasja ka. Erda. Te qesëm first person. Jo, gos, dhe snipe ka që. Jën gas e prisha. Jën gas se snipe. Me thika me qaj ka që. Uri me vidili. Oj! Jën gas se gjoll. U kallë jënë gënë të shi. Oke, apelojna që e vitova. Apo gini që a falo. Hajt poqër. Oke, poqër. Hajt tash i gina po goti do kere. Në qatë kohën kur u bënëm goti për që duelin me sneve, i gina po goti do kere treja që mjau të regu juve. Edhe tash kini mi poqë. Qysh po mëni me po këtu i gina kere tjera që jënë krejt treja, po i gina regullu të ndryshe që ditëshëm. Që kështu është jemi, e ko një farë triku që mundu me bërë shumë interesant. A e një goti mjau të regu, janë gëst, hajde qëta. Hajde. Janë gëst. Je i lirë me shku. Gënë, dikë ma për mas. Ue. A ki halo elmetën e kotrë të hidis krejt. Qysh po mëni me po, dhe me dhe në ka shtu gëto janë i diçka tre për krejt kere që janë muscle, që janë këto kere të fuqesh me Amerikane, dhe me dhe. Për gjësti janë kere të Amerikane, e kanë këtë fuqin e re që mund është me e qu rotën e porë gjithë dherë për porat. Qërë në takë? Delëm dikosh për porat, jam tja bëjone. Prit një së mdët, granet. Jo, ama delëm dikosh për porat, kështu me njeri. Që që mbo? Hajde. Qërë në qërë do këtë first person që ajo? Haj? Drejt e shqillin e shë. O, sa nalë, po qoj ka. Del që ato, rej që ato jëngës. Oh, huhu. Rej jëngës. E shtina për bundri. Da me thonë që gjerë diqka e rej. Edhe tash po vazhdojnë. Adjama, jeni për me shku të kine moja edhe me ngut qytetar të Los Angeles. Hajde. Hajde një me mu, nalë të kine moja, vish drejt nalë. Kusha me që të gjipin e madhë? O, no, gjente. Te e për të fort e ke po qëto. Ako nëj fuqi ekstra? Ja, veç me këtë, uhi! Ja, ato e kanë krejt, më nëshmi ashtu se të. Wow, që shu stil, gjente. Dil një para me e krejt janë. Pa dalë më regend mi mu, je ka rrim. Jan gos, prët se më ka prish aja rrëta. Qërë në netra, që kja netra kjeri, do gë shumë amirë. Se dipë se më prish. A ma shumë i pështir me e vëzit që kjo, se dipë se. Nashta që o borë po e pështir. Ylber, nisu shpejt e kine moja, mësë po. Që e ardhëm, ardhëm. Oke, hajde që bjo prestëm. A ma mësë i rak një kjerë, se du të që të si. Oke, hajde. Shto në djohë të kine moja. Ma mësë rak një kjerë, djemë. Uaaaaa! Po, tjo! Uaaaaa! Po e gol i këtë si! O, jo nga stu ka gol! Jo nga stu ka gol! Ajde që kjellë një 5 minuta! Na vyn me i po njerëzit me një ven. Që ku janë të lafë? Parkoni mas mi! Parkoni mas mi! Që të si krejt, ha? Hajte një kjo, dilni pe i kjerrit, merë një burë. Përgjysore vjen. Përgjysore vjen, okej.
Ajde, kina mi ngucë të tort me burë. A më shtu ko shrëm të kina moja. Veç pret një pak disa të vina dhe ata, gen. Erdan! Qëtësi absolut e një orë, bravo. Del një pëgjerë, del një pëgjerë, s'kini nevoj me zgotë. Nalo, jëngos, nalo. Hadi, jëngos. O, do vash. Okej. Ja dhe ishtë berin s'pesha, ku e ishtë berin? Qa e rdhe? Rete, unë. Hadi këto, hadi këto, hadi. Bravo, okej. A me pendrek, me pendrek. Merë burë, merë burë, merë burë. Drejtaja një se cili ka njonit në kryo dhe i gjujmë, ta i ngucëm. O, jo këti, bra. Ajni goti, 3, 2, 1. I palova, kej. Uhuhu, e qëtë. Po, ma ka drejtu, po ma drejtan të i ngucëm. O, jo këti. E kena auto-aimin. O, po më përrej njonit, jam përrej njonit. Një mamnit, një mamnit. Ky po do grushta. O, s'po mëjmë i ajin në rrugë. Kush po trej, keq pëndrek e rej. Mo, mo jëngas me borë, me borë. Pritë se do më qu, jëngas të largohë bak. Jo, mo ajë më qu. Që kërë Allah më qu, jo. Genta, unë po do këna objektivja. Po. E, të mërën, do t'ishtë të tarë. Po, hajte atë dhe granit se ko shumë, ko shumë qëta. Okej, hajte. Qëta është vinë Që ka rrejnë kë kështë s'fo di kërgjë, ardova. E, po më rrejnë joni, hajde vendim. Okej, 200 kila njeri urdhu me një bas. Për ta marrë. Ata dhe. I vejtë. Ka shto e nëzjerë bomë, në djemë për me gju, më vem bosit. Tëri për i zbole kërgjë. Se më rrës po merë borë qëto. A nështë ta du të me dollë të rrugë, po. Ja prishë i kjerën këtip. Hatë ja prishë më limozitën, djemë. E, të mërë e shkoj t'ja t'jet, shkoj m'ja kohë për veti. Që zë zoku, pa njo pa ty më mahi. Gjem një mëmni. Si t'latë më qesën. Okej, urdzu. Okej, ta shvin mjek me i pështu mjek. Erdë policia, ku t'ka përre. E roka në pas, vish kur ka këci. Që shfar idiot, është polis të Los Santos. Na gjujnë abort, ta gjujnë shotgun. Oh my god. O, më ka bërë që i me... Po më shefet mas deres! Erdova, erdova. Një ma një djemë që të të pëllit, djemë. Të të në mujëm. Ajt, oke, e krytë të më dhe me qëta. Hajde për të marrë, hupa. Oke, oke, erdë, erdë, erdë. Osa lartë për të qëtë. Apo largom të është për policis. Ane. Djemë, a bojna problem me policin me këto kjerë të reja. Ajt. Ane, veç ole dona me morsë, me këto. A me limozinë erdhe me mora. E, të e që dalim për para, flet. Po del, debi marrë kërë të reja, gen. Ja, pastroj i rrugën, kej. Fanderin, nga pru me limozinë 2 metra. Sko përse? 2 metra me kërë politis. 5 euro. Okej, sa cash? 5 euro, sa shumë. Ue, gen, pa... E, njës, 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 vazhda një problemet. Flet, flet të njësëm aksion, si në filma. A thira një kjarë, grane kjo me të në kumë. Okej, a thira një kjarë, jo me të kumë, naj. Po do se dejton vjen, a që mërë. Shola u në ka orë në njoj pyrë. O, shpartë të ti me pëndullin mropa. O, sa largë ma ka qi. Aja që e kështë. A shkojmë të kazino, e përmbyllum të kazino. A në të majtë, në ashtë të atini. Pritë më dhe mu. Okej, okej, sa largë, qëtë nga ta. Okej. E kolla vetën. Pse ashtë? Pa iri. Në është ta me i kulitin e granit. Qa që përdoj me i, pa shumë i zarë shumë e vëzit. Granit, kërja granit më rrej me angustë në stupë, co? Gend, gend, a përmë një rrugë. 7-0. O, më ka rrëtullu. Edhe, që? Që, sa po lici, po vjen, rrëk i dikush, rrëk i dikush. Kukku. Unë i roka veç t'i mytë edhe m'kiqun. Ajde se... E lyshtë shkota... Danger morim t'kiqun. Veç pak, para se me mytë policia për mës vetën. Ej, qëto për kryna video, nusi ka përshy. Bajni shumë like edhe përshy edhe video tjera. Nësë do një me pru me bërë, pruina edhe shqinë video nashme. Tëng tëng.